Pa Omar akoma në dorëzim po dëmtohet. Bypassi i Shkodrës, i cili filloi të qarkullohet në fund të vitit të kaluar, është kthyer në objekt që kërcënohet nga shkatrimi elementëve të tij kryesor, që kanë të bëjnë drejt për drejt me sigurinë rrugore të qytetarëve. Siç e tregojnë edhe filmimet, 24 orët e fundit ka ndodhur një tjetër përplasje një automjeti të paidentifikuar me parmakët prej hekuri. Aksidenti i pa evidentuar nga shërbimet e policisë i përket segmentit tek rreth rrotullimi i parë drejtimi gjykatë apelet. Janë dëmtuar tabelat e sinjalistikës rrugore, sistemi ndriçimi dhe tapeti rreth rrotullimit, por jo vetëm kaq, nga përplasja automjetet janë shkatruar disa segmente të parmakëve për hekuri që shërbejnë për sigurinë e qytetarëve dhe në të njëjtën kohë edhe si dekor i kësaj vepre. Janë krijuar skena shkatrimes, pak të denja për imazhin e një vepre të tillë, me rëndësi të veçantë për qarkullimin rrugor të rajonit të Shkodrës dhe si pjesë e aksit kombëtar Shkodër-Hanihotit. Nuk tregohet as përgjegjësia më minimale për ruajtjen e këtij objekti. Janë disa raste me dëmtime të elementeve të bypassit, por gjithçka ka mbetur anonime, saqë edhe për përplasjet e automjeteve nuk ka informacione as policia e rendit dhe as ajo e qarkullimit rrugor. Së shpejti, fillon sezoni i ri turistik dhe bypassi i përballon fluksin maksimal të qarkullimit të automjeteve në Shkodër. Ndaj, mungesa përgjegjësisë ndaj kësaj vepre nga shërbimet e policisë edhe drejtuesit automjeteve është e papranueshme.